Ajo ka qenë tragedi, ajo është shumë e rëndë. Tragedi? Trajtimin e veteranëve të luftës, jo veç këta, është shumë e pa drejt, ku a kami dënu për sjellën që e kanë bo në raport me veteranët e luftës. Për plasjen e vazhdueshme për shtetë opozitë, për atë komunikimin që kishte shefja deputetëve të vendosjes, Mimoza Kosari Lila me Radoj Qiqin, zoti Haliti, si është dukur gjithë kjo përplasje, kush është patriote, kush është tradhtar, tradhti kombëtare të tjerë? Është një përplasje mes pozitës edhe opozitës, realisht. E qartë, po. Është as mes PDK-s edhe VV-s, as mes PDK-s edhe asaj Mimozës, por është një përplasje për një qështje që ka po buj. E kam thonë edhe dikun, ajo është, po mendej, aktualisht atë vetë vendosjes janë të interesum me hjek, nështë ta nga vetë ata janë të interesum me hjek nga kryesimi i grupit parlamentar, edhe mos mi dhonë shansë me hi deputete me dhe vend. Po them, por ajo që është pa dhe shihet, është beteja a ka gabu, a s'ka gabu. Dhe opozita e akuzon për çështjen e pagës minimale dhe veteranët, ndërlidhja pastaj. Ajo ka qenë tragedi, ajo është shumë e rëndë. Tragedi? Është shumë e rëndë. Mënyra se si kanë vepru këta lidhur me pagat e veteranëve të luftës, dhe trajtimin e veteranëve të luftës, jo veç këta, është shumë e pa drejt, dhe unë besoj që koha, s'po thëmë historia, po koha kam i dënu për sjellën që e kanë bo në raport me veteranët e luftës, për pa mundësin, për t'ju kriju mundësi atyne që të punojnë edhe t'a marrin atë shtesë që e kanë si luftetarë, si veteranë të luftës. Nuk ka praktik të tilë qëfare është bërë në Kosovë që veteranë të luftës të morin një pagë që së mujnë me jetu me atë pagë asë 7 ditë dhe të ndalohet mundësia me punu edhe në shtetë edhe në ndërmarje privatë. Kemi parë pa ashtu zonën Kosari duke deklaruar që ka fotografi, dhurata, nga ish pushtetit të kaluara, nga njës të pushtetit të kaluara, që ja kanë bërë, zëtë të ratë qështë të këpërërimi vilës në meri. Nëse kalët i qesin, edhe për ata flasim. A mund të ketë, pra? Pus nuk e dirë. Unë e ndëgjova Ramushin, që tha, unë e kom pas kontakte, por momentin që ka hyaj në listën e zesë të shëgaz, unë s'kom pas asë një kontakt me te. Interesat kanë qenë edhe në të kaliumën me qenë grupi parlamentari listës sërbska në parlament, sepse disa ligje, disa qështje nuk mund të kaliohen pa 2/3 e tyne, por kur jenë e koalicion, shumëherë nuk ka kvorum dhe duhet me qenë edhe ata në sërbska.